Tashmë edhe qytetarët e Prizrenit do të mund të marrin shërbimet shëndetësore më cilësore në vend. Kjo sepse me 30 tetor në këtë qytet është hapur laboratori Olev që ofron shërbime mjekësore e analiza laboratorike. Doktor Ndërim Rizana, specialist i mjekësisë familjare në laboratorin Olev në Prizren, na tregon se cilat janë këto shërbime. Gjithashtu kemi edhe internistin ose specialistin e sëmundjeve të mbrendshme, edhe kardiologun sëmundjeve të zemrës. Po si u prit nga Prizrena si të hapja Olev ndër laboratorët më profesional në Kosovë? Hapja laboratorit Olev në Prizren është pritur shumë mirë nga qytetarët e Prizrenit, sepse po marrin shërbime shëndetësore dhe analiza laboratorike me efikasitet shumë të lartë. Ndër të tjera, hapja e këtij laboratori ka ndikuar edhe në rritjen e numrit të punësuarve në këtë qytet. Në laboratorin Olev, numri të punësuarve aktualisht është mbi 30, duke përfshirë stafin e përgjithshëm. Sipas doktor Rizanaj, edhe aparatura dhe infrastruktura e hapësirave të laboratorit Olev janë të teknologjisë më të fundit. Siç po shihni dhe ju, është një ambient modern me aparatura nga më të fundit të prodhuara. Kemi specialitete të ndryshme, duke përfshirë kemi mjekësinë familjare, kemi pediatrin, kemi urologun aktualisht, kemi neurokirurgun, internistin, kardiologun, gastroepatologun. Kur flasim për laboratorin, këtu bëjmë analizën nga më të ndryshmet, duke filluar nga hemogram, pasqyra gjaku deri tek tumor markerët, kemi gjithashtu edhe mikrobiologjinë si shërbim. E kjo është njëra ndër kërkesat më të shpeshta me të cilën qytetarët e Prizrenit drejtohen në Olev. Zakonisht më të mëdha janë për analizat laboratorike, për PCR test dhe analizat e tjera për pacientët qoftë akut ose kronik. Derisa së fundmi janë shtuar kërkesat edhe për analizat që kanë të bëjnë me gripin sezonal. Aktualisht kemi shumë pacientë të cilët kërkojnë ndihmë mjekësore për smundjen e gripit. Zakonisht po prek më shumë fëmijë të moshës 0 deri në 5 vjeç, por kemi edhe moshës madhore. Ne gjithmonë jemi në tendencë shtrirje, domethënë të ofrojmë edhe shërbime të tjera.